Tani vazhdojmë tek shenja e radhës. Shenja e radhës është ajo peshores. Për shenjën e peshores, kalimi Jupiterit tek shenja e Luanit që është nesër është një ndikim shumë i madh pozitiv. Futet në fazën ku do të realizohen ëndrat, qëllimet që ata kanë në jetë. Një ndër prej tyre mund të jetë edhe gjetja e partnerit, sidomos për femrat është e vlefshme, por gjatë kësaj jave, duke qenë se kemi shumë ndikime, një prej tyre është edhe retrograda e Mërkurit, do të jemi të vëmendshëm në relatat që kemi tek puna jonë, sidomos me prorët tanë. Mund të kemi rikthimin e mundësive, po ashtu edhe rikthimin edhe të problemeve. Prandaj do të jemi vërtet shumë alert në mënyrë që të mos bien pre e manipulimeve që mund të ndodhin në këto momente tek vendi jonë i punës. E njëjta gjë është e vlefshme edhe në marrëdhëniet që kemi me familjarët tanë, ku mund të jemi pakës më të tensionuar se çfarë duhet. Kjo është e vlefshme për shenjën e peshores vet, sepse mund të jenë pak të lodhur nga ambienti, ose mund të jenë shumë të lodhur sepse mund të kenë sakrifikuar shumë ose të bërë shumë deri në këto momente. Prandaj që të gjejmë momente ku ne shplodhemi, qetësojmë dhe bëjmë gjëra që na bëjnë të ndihemi të lumtur, është e këshillueshme. Nga ana tjetër, është edhe në fazën ku vërtet mund të rregulloj ambientet ku jeton, ku punon e të tjerë dhe të avancojë shumë më tepër. Në këto momente kemi zhvillime të shumta tek shenja peshores, në përgjithësi janë pozitive, por vazhdojmë që të jemi në fazën ku ndikimet tek karriera janë shumë të mëdha. Prandaj do të këshilloj që të vazhdojmë që të fokusohemi këtu, pra të vazhdojmë që të rritemi në anën tonë profesionale, sepse kjo do të na ndihmojë në çdo aspekt. Do të kemi një vetbesi më të lartë, dhe detyrimisht na ndihmon në çdo aspekt të jetës. Shumë interesante. Mirë, tani jemi tek mos bëjmë lëm shumë tek Akrepi. Do thosha shigjetari. Po e di. Si jam mësuar me akrepin, po do filloj të mësoj një ndihmë. Gradualisht. Kemi kohë. Bukur. Shenja e akrepit është një ndër shenjat që ndikojnë më pozitivisht në këto momente. Hëna e plot që do të jetë tek shenja brëqave, për ta domethënë mbarimi i problemeve që mund të kemë pasur te dokumentat, te komunikimi, tek udhëtimet. Pak a shumë i hapet rruga në këto aspekte. Dokumentat që kanë të bëjnë më tepër në lidhje me edukimin, bëhet fjalë këtu. Kemi mundësi që të rritemi edhe në lidhje me anën tonë profesionale, duke qenë se Jupiteri do të kalojë tek shenja e Luanit dhe kjo për shenjën e Akrepit, domethënë jeta profesionale. Kemi një ndikim shumë të fuqishëm në këtë moment sepse jemi në zhvillim sipër, mund të bien pak më tepër në sy. Kjo mund të bëhet edhe si rrjedhë e punës që kemi bërë deri në këto momente, prandaj do të këshilloj që të vazhdojmë që të jemi këmbgulës në atë çfarë kemi filluar. Do të kemi edhe rikthimin e mundësive, sidomos mundësitë që vjen nga trajnimet që kemi bërë të shkuarës, ose mund të kemi mundësi për të trajnuar në këto momente, që të jemi përzgjedhës në këtë aspekt ka rëndësi, pra jo gjithçka duhet ta pranojmë, pavarësisht se mund të duket si mundësi e mirë ose si shans i mirë, duhet të jemi 100% të sigurt që nuk koincidon me diçka që e kemi, një projekt që e kemi aktualisht në duart tona. Kemi zhvillime edhe në lidhje me çështje sentimentale tek shenja e Akrepit, futet në fazën ku vërtet merr jeta atyre fazën përfundimtare, prandaj kemi zhvillime të shumta në jetën tonë. Do mund të kemi edhe rikthime nga e shkuara, normalisht se çfarë do të bëni e dini vetë, nuk mund të them gjë, qëndrimi i diet. Qëndrimi jot diet për gjithë ata që nuk e dinë, ndoshta, që nuk beson tek unë them gjithmonë, e shkuara është e shkuar, e ardhmja është e ardhmja, e tashme është e tashme. Pra, të shkuarën ta lëmë të shkuarën, të fokusohemi tek. E shkuara nuk mund të bëhet kur e tashme. Dhe e ardhmja, po. Okej. Po shumë veta e kanë adrenalin këtë. Domethënë, i shkojnë në të kundërt kësaj që ti mendon. Kuptoj, po ka shumë gjëra të tjera që mund të bëjmë adrenalin, pse ta përdorim zemrën tonë si trampolin. Është adrenalinë e madhe, aq më tepër që nuk e dim. Që kështu tani fole siç duhet, pse duhet përdorim zemrën si trampolin. Hajde Denisa si qenë sot. Për trampolin adrenaline. Wow, si qenë nga Denisa sot. Tash sot jam mirë. Me je kështu poete. Më kap në herë dielli. Vazhdoj si që ke ditë sot. Ku jemi tash? Te shigjetari. Arritëm. Tani jemi, okay, më në fund. Për shigjetarin kemi një lajm shumë të mirë, do të kaloj Jupiterit tek shenja e Luanit, dhe kur planeti jonë drejtues ndjehet mirë tek shenja ku ndodhet, edhe ne ndjehemi mirë, pak më tepër që do të krijojë edhe këndë pozitive, edhe me si thash me Neptunin, duke që do të krijojnë këndë pozitive me Neptunin dhe ata që, sidomos ata që kanë lindur tek ditët e para të shenjës së Shigjetar, do të fillojnë të ndjejnë një pozitivitet në jetën e tyre, jemi shumë më tepër proaktiv. Pra, çdo veprim që ne bëjmë të mirë menduar dhe fal kësaj kemi dhe mundësi që të zhvillohemi shumë. Në çdo aspekt jetës, nuk ka rëndësi se ku ndodhemi. Në lidhje me çështje sentimentale futet në një fazë ku kemi realizimin e ëndrave. Prandaj dhe mund të përballet vërtet me personin e tyre të ëndrave. Jemi gjatë retrogradës së Mërkurit dhe për fat të keq në këtë
Në këtë pikë mund të thotë edhe rikthimin e marrëdhënieve karmike, për shembull e shigjetar, prandaj çdo lidhje nga shkuar do të këshilloj vërtet. Të tjerët nuk e di, po për shembull shigjetar do të këshilloj vërtet që t'i lëmë në të shkuarën, sepse mund të hapim disa plagë të cilat mezi kemi mbyllur ose që mund të kenë qenë shumë problematike në jetën tonë. Kemi një ndikim për sa i përket edhe çështjeve të karrierës në këto momente, nga në jetën profesionale kemi një ndikim shumë të madh pozitiv, sepse në këto momente arrim që të perceptojmë se çfarë na ka mbetur mbrapa. Plus, kemi një ndikim edhe në lidhje me shëndetin. Tashmë duhet jemi vërtet shumë të kujdesshëm në lidhje me shëndetin tonë, në lidhje me rutinën tonë të përditshme. Në qoftë se jemi të vëmendshëm, normal që marrim mësimet që na duhen dhe madje mund të bëjmë edhe profesor në ambientin që na rrethon, por në qoftë se nuk jemi të vëmendshëm, është normale që mund të ndikohemi, sidomos nga vapa që është në këto momente. Vapa që është e tmerrshme që pavarësisht si janë planetet, nuk pavarësisht si është po për shembull në shigjetarët jemi futur në fazën ku shëndeti është një ndër ndikimet më të mëdha. Duhet jemi të fokusuar këtu. Okej, shumë interesant. Çdo sinjal që marrim nga trupet nuk duhet ta injorojmë, domethënë. Mesazhet, po. E vërtetë, jemi tek bricjapi. Shenja e bricjapit, kemi një hënë të plot tek shenja e bricjapit nesër ose drejt mëngjesit, në orën 2 të mëngjesit. Prandaj dhe kemi një ndikim shumë të rëndësishëm. 1. Perceptojmë më mirë veten tonë. Perceptojmë më mirë marrëdhëniet tona personale, po ashtu edhe në lidhje me marrëdhënien me karrierën, por dhe familjen. Në këto momente, krizat më të mëdha mund të vinë brenda familjes, këtu në qoftë se dinamikat janë toksike ose problematike. Normal që nuk duhet të trembemi, unë them gjithmonë që nëse del një problem, del sepse duhet të zgjidhim. Ka një problem që ekziston faktikisht, thjesht po del në sipërfaqe dhe duhet ta zgjidhim. Në marrëdhënie profesionale kemi shumë më të thjeshtë të balancojmë, ndërkohë që për sa i përket marrëdhënieve familjare, duhet jemi shumë të vetëdijshëm në mënyrë se si komunikojmë. Momenti që e bëjmë këtë, normalisht që kemi mundësi të rregullojmë këtë marrëdhënie, jemi futur në fazën ku shenja e bricjapit mund të ndërtojë dhe shtëpi, pra familje. Prandaj dhe është futur edhe në fazat ku mund të kryejë burime për të ardhur materiale të reja. Kjo nuk është se vjen thjesht, duhet të punojmë vërtet dhe duhet të punojmë me mend, jo në sasi pra. Duhet të punojmë vërtet me mend, të zgjedhim se ku fokusohemi, pak e saktë, po. Me kalimin e Jupiterit tek shenja e Luanit, për shenjën e bricjapit, mund të thotë edhe ndikime në lidhje me shëndetin fizik. Prandaj, të gjithë personat që kanë probleme kronike në rrugët e frymarrjes duhet të jenë shumë të vëmendshëm, pashtu njëjtë që të vlefshme në lidhje me alergjitë, pra në lëkurë. Alergjitë e sinës, po. Mirë, jemi tek ujori. Për shenjën e ujorit, kjo javë është shumë e fuqishme. Domethënë ndikime mund të jenë sa pozitive, po aq edhe negative, varet se si e menaxhojmë vetë situatën. Ana pozitive është sepse në këto momente vazhdojmë që të jemi në periudhën ku kemi fat, mund të përdorim çdo element në jetën tonë për të ndërtuar jetën që ne dëshirojmë, por nga ana tjetër, në qoftë se bjem pre e manipulimit që bëjmë vetes tonë në përgjithësi, atëherë normalisht do të përshim punë vetes. Në përgjithësi në këto momente mund të kemi probleme tek marrëdhëniet familjare dhe në marrëdhënien që kemi me partnerin tonë, sidomos lidhjet afatgjata do të ndikojnë më tepër. Këto paga shumë janë të menaxhueshme, në qoftë se marrim me thjeshtësinë që meritojnë, por në qoftë se fokusohemi i bëjmë intensive se çfarë duhet dhe normalisht mund të shkaktojnë edhe dëme. Nuk më them që do të kemi ndarje, por po them që vërtet mund të shkaktojnë dëme, sepse ulet edhe durimi e të tjerë, dhe mund të kthehen në marrëdhënie të cilat bëhen shumë problematike ose lodhse. Kemi një ndikim përsa e përket në këto momente shëndetit edhe tek shenja e ujore, ndryshe nga çfarë të dy shenjat e tjera pararse, por ta mund të kemi një lodhje shumë të madhe tek sistemi tyre nervor. Prandaj dhe duhet jemi vërtet shumë të vëmendshëm. Në këto momente temperaturat e larta mund ta ndikojnë edhe më tepër në mënyrë se si perceptojnë gjëra, pra mund të kemi pak a shumë një turbullim në mendjen e tyre. Kjo vlen edhe në anën tyre shpirtërore, sepse mund të keq kuptojnë shumë njerëz, vlen edhe vërtet në anën psikologjike apo edhe logjike, në disa raste sepse do i kuptojnë keq ose gabim gjërat dhe kjo mund të ndikojë edhe në veprimet që bëjnë. Prandaj që të jemi shumë të vetëdijshëm dhe të kujdesshëm, të perceptojmë mirë gjërat, të analizojmë mirë përpara se të marrim çfarë do lloj vendimi ose veprimi, është shumë e rëndësishme për ta. Okej, jemi tek shenja e fundit tek peshqit. Për shenjën e peshqve, hëna e plot që do të kemi sot, pak a shumë, është vërtet shumë pozitive. Është një ndër hënat e plota për shenjën e peshqve, e cila ju
qartëson shumë idet që ata kanë në mendjen e tyre. Kemi një qartësim edhe nga Jupiteri që do të kalojë tek shenja e Luanit, sepse qartëson se çfarë duan të bëjnë në jetën e tyre të përditshme, po ashtu edhe në lidhje me karrierën dhe me punën e tyre. Në disa raste mund të kemi edhe mundësi të reja që hyjnë në jetën tonë për të kryer burime ose projekte të reja për burime të ardhurave materiale. Kjo mund thotë që edhe nëpërmjet bashkëpunimit, por edhe nëse ne punojmë vetëm. Pra, kemi shumë më të qartë se cilat janë hapa që duhet të hedhim. Normale që duhet të kërkojmë ndihmën më të saktë ose më të përshtatshme në këtë moment e marrim nga familjarët tanë, sepse ata mund të jenë pak më larg pamës, një, dhe e dyta mund të jenë pak më gjak ftohtë në lidhje me këto tematika. Nëse marrim këshillat e tyre, pra kemi shumë më të thjeshtë të krijojmë edhe një lloj stabiliteti ekonomik. Vazhdojmë që të jemi në periudhën ku mund të shndrojmë jetën tonë atë çfarë ne dëshirojmë, kemi mundësi të shumta në këtë aspekt, si në lidhje me karrierën nëse duam të ndryshojmë diçka, po ashtu edhe në lidhje me banesën nëse duam të ndryshojmë diçka. Për shenjën e peshëve, mund të kemi rikthime nga e shkuara. Këtu bëhet fjalë vërtet për ish partner. Prandaj edhe mund të bëhet një muaj i lodhshëm, vërtet një muaj pothuajse deri në datën 24 do të vazhdoj. Vendimi është i juaj. Po, vendimi është i juaj. Për shenjën e peshëve vërtet që s'mund të them shumë, por duke që se mund të kemi edhe personat të rinj që hyjnë në natyrë, edhe rikthime nga e shkuara, mund të bëhet një ngatresë shumë e madhe dhe e lodhshme. Prandaj atë qartësimin që po marrim në çdo aspekt të jetës, ta aplikojmë edhe këtu do të jetë më e këshillueshme. Nëse ju duhet, mund të merrni këshillën e shoqërisë tuaj në këtë aspekt pra. Edhe konsulta me familjarët pra që. Konsultat me familjarët na për punën, ndërkohë që në lidhje me çështje sentimentale tek shoqëria. I kemi të ndarë punën. Ndarje.